Pas 30 vitesh në Zadrin të Lezhës nisi të mbillet sërish Orizi. Këtë iniciativë ndërmorën 4 vite më parë si përmarrësit Altin Prenga, Anton Prenga, çka rezultoi mjaft të suksesshme. Në momentin e korrjes së kësaj kulture ishte e pranishme ministrja e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, Frida Krifca, e shoqëruar nga studentë Universitetit Bujqësor të Tiranës dhe ekspertë të fushës. Qëllimi i kësaj iniciative është që fermerët të nxiten drejt kultivimit të kësaj kulture bujqësore. Kemi ardhur bashkë me studentë Universitetit Bujqësor të Tiranës, ta shohim nga afër se si po praktikohet kultura. Sigurisht që ne do të marrim të gjithë informacionin e duhur për të parë nëse kemi potencialin e duhur që ta stimulojmë më tej këtë kulturë dhe është shumë e rëndësishme. Kjo që po ndodh këtu e para, merr shumë mirë që studentët kanë mundësinë për herë të parë të shohin në terren, në territor, një sipërfaqe të mbjellë të tillë, edhe ne rezultatet janë mjaft mira. Mundësitë janë të jashtëzakonshme. Shpresoj e uroj që kjo të mos mesin një praktikë e izolume, por të shpërndahet e të marrin format e mënyrat në gjithë vendin ku ka mundësi, sepse si kushtet klimatike, si kushtet toksore e në veçanti edhe ujë nuk mungon në këtë zonë, janë kushtet më të mira me zhvillu këtë bimë që ka edhe interes shumë të mirë ekonomik. Plus që është me vlerë, me cilësitë jashtëzakonshme, sepse është drithë që zënëson si buken, por është drithë që është edhe ushqim. Prania e studentëve është në si e madhe që i shofë këtu, sepse është e ardhmja e shpresojmë që këtë testimonian së tujen e të Altinit në rrallë të parë ta përcjellin e ta shumëzojnë nga viti arshëm për vitet që të vinë. Si përmarrësi Altin Prenga thotë se kultivimi i orizit është mjaft fitimprurës, ndaj dhe fermerët duhet të orientohen drejt kësaj kulture. Orizi minimalisht në Europë shitet dy fishi, në arë, do më thënë shitet dy fishi, minimalisht dy fishi nga si me një grur misër e diçka tjetër. Rendimenti është 20-30%, 20% gati më shumë se gruri ose aty afër ose gati barabartë. Bashkë me misrin. Bashkë barës me misrin, domethënë, që rendiment për arë. Ka vetëm problemi nivelimin dhe çështjen e ujit. Pjesa tjetër është absolutisht shumë më fitimprurës, dy fish më fitimprurës se sa një diçka tjetër. Dhe kostot, pastaj momenti që ke niveluar tokën janë të barabarta me misrin dhe me varietetet e tjera. Unë ofruam personalisht me në shku një kontratë me një prodhues që mund të jetë partner dikush që për 20 hektarët e parë me bëj kontratë blerje për shembull me 89 euro kilogrami, për shembull në uriz të patrajtuar siç është kështu kalli, domethënë, kjo është ideja. Me shpresën që vitin tjetër mos ta bëjmë nesër, ne kemi restorant dhe shpresoj që të kalojmë terren kjo gjë. Jam shumë i lumtur që kam edhe studentat, se këto janë ardhmja jonë, shpresoj që dikush nga këta të jetë nga ata që ka babin, mamin, ka familjen që mund të merret me kultivimin e drithave, nëse dikush nga këta është i tillë, të ofrohet, nuk ka rëndësi në çfarë vendi të Shqipërisë ndodhet, dhe nësishme është që tjetë shqiptar, shpresoj që kjo gjatë tjetë, dhe më thonë, me të vërtet frymëzuese për vitin tjetër që dikush tjetër të bëjmë të rrenë, ju jam minjos për rëndësin që i keni dhënë kësaj gjajt, dhe shpresoj të shkoj me sukses, falenderoj shumë ministren, falenderoj shumë profesor Filipin që më ka asistu gjithë këto kohë, dhe shpresoj të nashkoj më barë, dhe më thonë, dhe isha vitin tjetër më të vërtet, jam i disponushëm me dhënë atë know-how-n tim bashkë me profesorin dhe bashkë me Universitetin Bujqësor dhe me Ministrin e Bujqësisë, shpresoj të bëhet kjo gjë, kjo as. Deri në vitet 1990, zona e Lezhës dhe e Shkodrës kultivonin në masë orizin dhe kjo traditë synohet që të rikthehet sërish.